Të blesh online, sot është kthyer në një trend. Të kursen ko, dhe e kemë të thjesht të zjedhësh atë çfarë dëshiron. Por shpesh klientët ankohen se nuk kanë marrë atë çfarë kanë porositur, nuk kanë mundësi ndrimi, dhe madje nuk kanë kujt i drejtohen, pasi faqa nuk figuron si aktivitet i regjistruar. Thjesht tarifën që të paguhet të transportit. Pse zgjidhni ndonjëherë online? Është ajo pamja, kur i thonë më tepër që e pëlqen syri, pamja vizive. Pastaj ka raste që vinë jashtë masave që porosisin. Ju ndrojnë, ju bëhet ndrime? Më të shumë të atë kemi mbajtur. Nuk kemi preferuar që të bëjmë ndrime, këto se do të zvaritë të shkojë diçka më e gjatë. Kështu që thjesht i kemi pranuar siç na kanë ardhur. Ka raste të dërmthes. Jam shumë e zgjënjur dhe nuk kam rrezikuar më bëj blerje, sepse s'ka qenë as pak ajo që un kam porositur dhe për kupon as bëj fjalë. Fuqizimi i këtyre faqeve ka lënë hije dyqanet, kostot e të cilave janë shumë më të larta, duhet të paguajnë qerat, taksat dhe punëtorët, ndërkohë faqet online nuk kanë asnjë shpenzim. Kam përfitime maksimale, të cilat mund të shkojnë edhe mbi 100% të vlerës së produktit. Pra janë biznese, nëse mund të quajmë biznese, po nuk janë biznese të mirëfillta, janë aktivitete të cilat nuk kanë një nipt, nuk kanë një gjurmëshmëri nga ana e shtetit dhe i gjithë sektori është i paformalizuar. Vendosëm të bëjmë një krahasim. Blem një produkt nga një faqe e huaj që operon në vendin tonë dhe një produkt nga një faqe në Instagram. Diferenca siç mund ta shikoni është goxha e madhe. Produkti i bler nga një faqe e huaj ka të shënuara të gjitha taksat që ne kemi paguar. Duhet përmendur që kuponi tatimor të vjen në email, ndërsa produkti i bler në Shqipëri ka të shënuar vetëm emrin e faqes, kush është porositësi, vendi ku do të dorëzohet porosia, posta se sa kushton si dhe totali, pas një kupon tatimor. Në faqet e regjistruara ti paguan përmes kartës së kreditit, ndërsa në faqet e Instagramit paguan cash. Edhe pse një treg i pakontrolluar, këto aktivitete vijojnë të fuqizohen dita ditës. Vetëm në 2020-ën, sipas Eurostat, blerjet online u rritën me 4% krahasuar me 2019-ën. Redaksia digjitale e Euronews Albania ka pyetur ndjekësit tanë në rrjetet sociale për blerjet online. Të ndjekim përgjigjet dhe eksperiencat e tyre, të cilat na i sjell Greta nga Kubi. Esmeralda, ne kemi pyetur ndjekësit në rrjetet sociale nëse kanë blerë online. Dhe këto janë përgjigjet e tyre, ku shumica, rreth 64% për tyre, kanë treguar që po, kanë bërë një blerë online. Gjithashtu i kemi pyetur nëse janë të kënaqur nga kjo eksperiencë, apo kanë rënë prej mashtrimeve cilat lidhen me cilësinë e dobët të produkteve cilat ata kanë porositur. Le të shohim përgjigjet. Ata të cilët kanë pasur një eksperiencë negative nga këto blerje, kanë konfirmuar se shumë shpesh disa nga produktet të cilat ata kanë porositur nuk kanë qenë të ngjashme me produktin që ata kanë porositur. Ka pasur cilësi të dobët, disa shprehen që gjithashtu ka pasur mashtrime, por ka pasur komente të shumta të cilat lidhen me përgjegjësinë lidhur me transportin që nuk ju ka ardhur në kohë. Gjithashtu, komentues të tjerë kanë shkruar se ka shumë faqe të cilat tregtojnë mallra të cilësisë së keqe, të cilat nuk përngjajnë me produktin të cilin ata e kanë porositur. Por nga ana tjetër, ata të cilët kanë pasur komente pozitive lidhur me blerjet online kanë treguar se mund të gjesh produkte nga më të ndryshmet të cilat ndoshta në Shqipëri në tregun shqiptar nuk i gjen. Gjithashtu është blerjet online janë shumë pozitive dhe janë shumë të mira, duke treguar që kanë pasur eksperiencë pozitive. Vetëm një komentues thotë se do të ishte më mirë të kishte të drejtën e kthimit për disa produkte, por vazhdojnë komentet pozitive të cilat lidhen me produktin të cilin e kanë gjetur dhe e kanë marrë ashtu sikur se kanë porositur, duke treguar madje edhe disa këshilla, kurse dhe njëra prej tyre më rëndësishme është që blerjet online janë një eksperiencë shumë e mirë, mjafton të dish faqet në të cilat ti mund të blesh produkte të besueshme.